Përshëndetje. Më ka ardhur një email që kam qef ta zbuloj pak ashtu që kuptoj unë, që t'i përgjigjem, edhe tash ta ndaj me të gjithë ju. Edhe emaili vazhdon kështu. Përshëndetje. Do doja të kisha disa përgjigje nga ti. Të kam shkruar dhe një herë tjetër, por pyetjet nuk ndalojnë dhe do isha mirënjohëse nëse do merrja nga koha juaj disa përgjigje. Faleminderit sinqerisht çdo informacioni, përvoje dhe që i jep përgjigje shumë pyetjeve. Doja të ndaja me ty për paralizën e gjumit që kam shumë vite që përpiqem t'i jap kuptim se çfarë është dhe vetëm ti ja dhe kuptimin. Që ndjej, që është i vërteti. Kam qenë rreth 15 vjeç. 18, 21, 23. Sot jam 26. E kam përjetuar në periudha të ndryshme, që e kam përjetuar paralizën e gjumit që më vinte disa net rresht, ose disa herë sa po të mbyllja sytë, më kapte. Ishte si një humnëre e zeze, ku mbonte si një tingull i fortë që më paralizoi gjithë trupin dhe nuk lëvizja dot. Por më kapte një frikë shumë e madhe, se nuk e kuptoja çfarë do ndodhte dhe prisja të më lironte të vrapoj nga frika. Por sa po kalonte nuk ndjeja me frikën, si gjatë të paralizës dhe thjesht kthehesha sërish në gjumë. Po. Po këtë gjëra ka folun. Ti ke përjetu paralizën e gjumit, që po të vinte disa herë rresht, disa net rresht, ose disa herë sa po mbyllja sytë. Po, ajo është gjë më mirë në botë, ajo është ajo që kam folun, bileta. Ti ke aeroportit ty, po nga që s'di me po kthehesh mrapa, po shkon prap shtëpi. Edhe po tremesh ndonjëherë. Se mos të rëzohet avioni, për shembull. Kjo është gjë e bukur, ti e pas ke i dhuratu, kjo si para ky paralizimi i gjumit, kjo është i dhurat për të njerëzit që e bajnë këtë. Po, paralizoj gjithë trupi, po, nuk lëvizje dot, po pra aty du të rishti me unë që kam thënë, a kupton? E qetë, ajo mund të ndodhi dhe sekonda dhe minuta, a kupton? Rinë e qetë, aty mund të shkëputesh nga trupi, ka jo periudë, ka jo koha, a kupton ku je aty, për shumë njerëz fiksohen aty. Ti edhe mund të kish parë diçka, për shembull, si ka ardhur aty shpeshherë, a kupton? Nuk ka frikë, shkëputesh nga trupi ani, edhe vazhdon ani, mund të vish rreth të qark për shtëpia, mund ta shohësh vetëm pasqyrë kur del ka trupi, vetëm ti ikësh asaj frikës, se nuk vdes, do vish prapë mbrapa, ata mund nuk vdes. Duket ashtu ndonjëherë se fryma, gjithë gjërat, a kupton, gjithë ke pesha, çabat kështu, a kupton, shkon direkt në frikë. Edhe pyetesh shtuna për këto nga Google, edhe nga këto tjerë të ngjosh, këto e kanë shpif, edhe këto religionet e këto nalt e kontrollojnë gjitha gjanat, a kupton, edhe përpara e pash unë e shkujtën aty ke Google, që është gjatë mërshme, mos baja shu e shko ke doktori, a kupton, qatë shkrushin, para sa vitesh. Po shofi me, i me po thoshin pak të vërtetën, po ndryshe. I me thoshte po është këshu, si ku ke këshu, që shpo thot ky, edhe thot, që këshu i me, po që shte baj pra, a kupton, ke thot të bash shu, thot, 7 orë në gjumë, thot, po mi më 7 orë i baj për ditë. Edhe mos ke stres, për me jeta është stresi, që mos ke mos stres, a kupton, edhe që shtosh aty ke ditë, du të rish këshu me, mos të shtri këshu, a kupton, nga kurizi, du të rish këshu, që këshu me këto bëjnë gjërat kundërta, a kupton, që se ajo del ma mirë kur rinë shtri, a kupton, është gjëja ma mirë në botë, me bëjnë sikur të ndihmoj, po ta fusin ma shtrimin, a kupton, frikë shujme, që mos dali ma, që mos bat ma, a kupton, çfarë thojnë, që ta prishin ty atë. Sta japin atë qa peti, qa speti, qa ka mask sajt, ku shkon, ato nuk i tërgoj të gjanët. Zull t'i dim në këto.
për nese, ti pasi këto eksperiencia, shumë gjë e bukur, ti që ke gati. Edhe vazhdon prap ky emaili, se është pak i largët, pak i gjatë. Kam kërkuar diku në internet që me janë qenie që të thithin energjinë. E shef ti që thonë këto? Ashtu janë thonë këto. E din mirë këto. A kupton, këto du tremi të, edhe ti me i tërheqet energjitë. Edhe i besojmë tyreve ne, se kështu në kanë thënë këto ne. S'dim bja tjetër edhe kjo është ajo, që bajnë tjetër, që të bajnë dhomë. Kjo është e vërteta. Kur ti përjeton paralizën, thot, janë këto qenie që vinë, dhe u themba realisht shumë, sa kur me kapi disa herë të kundërshtrova dhe sot. Po pa të katë keq fare ajo, po të frikson, dhe këton. Balqevi që po njën vitit e mije me. Disa herë e kundërshtova dhe sot kur të dëgjoj ty, arri të kuptoj sa shumë pa di edhe çfarë gjë e bukur pas ke qenë. Po pra Balqevi që kuptoke. Kjo është ajo. Kjo është ma mia në botë, për kupto t'i këtaj me. Kam qenë gjithmonë një fëmijë i vetmuar që me shijonte vetmia dhe nuk isha njerëz që me kuptonin. Po, pra, nuk kupton një është vështirë, Dhe kam pasur shumë përjetime të vështira. Po në gjoj. Si fëmijë edhe sot. Por gjithmonë ja kam dalë vetë atyre pa pasur njerëz që të me kuptojnë apo po të nëtojnë. Bravo, ti pas këtë zemën tamam Skënderbe. Allah. Ka shumë gjërat mija që presin aty për ty. Mos u mërziti për atë punë. Ta tha mund ty edhe. Sot për momentin jam shtatzanë dhe doja të dija çfarë të praktikoj dhe si ndikoj në këto gjëra. Dhe përjetojmë në 7 zëni. Qysh ti bashkëtot me që është azanë? I me bajkë të meditimet, nuk ka na gjatë, i me ti meditori i rëhashme, kupton? Pyti këto përndim, këto angjelat, a kupton? Ose mund të bësh një këshu, një si tip piramide që futesh përmejna dritës, që të mbrun nga të gjitha gjërat, edhe nga fëmia, edhe nga trupi, edhe nga gjithë to qeniet e këqia. Bëj atë për herë. Ose mund të futesh si top këshu i verdh, ke koka mund ta imagjinosh, sikur të vjen me symyll. Edhe ky me, sikur është kështu, si burimi i pafundshëm, po them, e kupton? Është, edhe sikur është bëhet një brim aty, rrjedh ajo florini mjaltit, për shembull, sikur është me florin mjalt mrena ajo topi. Ke bashkëputi me atë, po të rrjedh këtë gjithë koka, i me po futet edhe mrena për mrena ke trupi, edhe për jashtë. Imagjinoje gjithë trupin atë aty para kushtrisë, për shembull, si mbrojtëse kjo. S'ka asnjë në botë futet i mrena për mrena, as energji as gjë. Edhe je mbrojtje dhe mund ta bash meditimin kështu. Jo vetëm për ty, por edhe për tjerë që kanë qefte, për shembull. Kjo është ajo që të mbron, për shembull, për momentin. Ndaj kësaj kohës që po praktikon ti, që po bën ti meditime ose kështu gjëra. Ti mund ta vazhdosh shpejt, ke qenë shumë vizualizim i mirë. Ti je Zoti i krijon. Dhe kisha një pyetje tjetër që më rri në mendje gjatë gjithë kohës. Kujdesi për fëmijët e mi. Kam një vajzë 1 vjeç. Dhe pres dhe një djalë me shqetëson fakti se si ndikon mjedisi që i rrethon që është gati i pamundur ndonjëherë që të largohesh nga disa njerëz dhe ambienti ku jeton. Çfarë mund të bëj unë sa më mirë të pavarësisht ambientit të rris të shëndetshëm dhe rrugën e zgjimit dhe ta jetoj në këtë jetë të plotë. E ndjej detyrim që duhet i drejtoj në këtë botë, dhe ti ke qenë një fëmijë dhe je larg ti. Si e shikon jetën e atij, çfarë të qetëson ty si prind që jep lirinë e vetes për të qenë larg saj. Faleminderit nëse lexon dhe uroj shumë ta lexosh këtë email, mezi presi një përgjigje nga ju. Me këtë fëmijë të vegjël, ti me je ku je ty. Ajo gjë më të mirë që të bash ti mboti më është që dalësh nga trupi, ja kupton. Mos e dia sa shtatzane je ti, sa si je,
kështu me kohën. Po bepro, ajsa kam shpegun, a kupton? Bëj sa më mirë për tate, dashuroj fëmijët, mësoj fëmijët, a kupton? Ato janë shpirta që vinë këty. Këto fëmijët që vini me, këto janë komplet ndryshe nga fëmijët e tjerë. Ta thamë unë ty këtë. Këto fëmijët që jemi me, këto janë magjike. Ka shumë fëmijë që vinë, edhe që kanë ardhur të kohë të funit. Ose më si ta që kanë vini me, që janë këto janë këtu për të ndriçuar gjithë njerëzit e tjerë që kanë vujë, që kanë baje, që vetëm me prezent të natyrëve. Këto shpirta që vini me, këto kanë shumë dritë mëna për mëna. Këto vinë nga vende të tjera që kanë një farë frekuencë që a kupton, që ti me ke shumë gjëra të bukura përpara jetës. Që ke me fëmijët e tuaj për shembull. Mund ta kënaqësh vetëm. Largoju ku ke kështu zhurma, ku ke gjëra, me fëmijët sa më mirë se me qetë. Po pa të mundësi, mësoj vetë, baj vetë. Sa të kesh mundësi, a kupton? Praktikoj këtë gjërat, bëj këtë gjërat, se njeriu që i bën këtë gjërat, a kupton? Ka për të bërë njeriu më kampion në kohën e ardhme, në lojë të shkollës. A kupton, po pa të mundësi. I që bëj fëmin, mos e fëmin të jetë në dorë. Po pa të mundësi. Praktikoj meditime, praktikoj të gjërat. Fëmijët janë të vegjël, po them për ju tjerët. Që keni fëmijë, për shembull. Ti me bajt shmos që të rish sa më shumë me veten tate, në qetësi, duke i praktiku këto gjërat që kam baun, që i kupton ti me këto paralizime që i ke pas, ti dhe kesh prap to. Ti ku del nga trupi, ty dalin gjithë përgjigje që do ti. S'ke nevojë të ngjosh nga muani, se ti që ke afër ty ke dera. Ti vetëm futi avionin, mos u kthe mrapa, mos u bë pishman. Dali ça dali. Po ndodhi, nuk vdes njëri nga ato gjërat. Ti je mbrojtur nga gjithë ato nalt. A kupton? Çu kupton, kjo është ajo. Bileta e preme edhe pagume. Kurse ne me ka shumë tjerë me që ka qef vinë njerë dhe ka airporti, po erdhën aty. Aja do pa kohë. Ani ku vish ka airport, ani e ki pasaportën në rregull se ke. Do shohësh me për bilet, ke lek për bilet. Do ikësh ku do ikësh, a kupton? Ti e kanë dhe kështu për shembull. Ti të çeka aty direkt, i me ke kështu kollaj këto gjërat. Po është Afrika, unë di njerëz këtu që kanë qenë me vite shumë frikë, me ka kuptu kush janë me ato janë një nga ato më si shkojnë ato atje në altë, shkojnë shumë shpesh, e kupton? Takojnë njerëzit, prindit e vet, gjërat e veta. Çfarë s'bajnë? Secili ka qef në vet. Që kështu i me shijoj jetën me fëmijët, rri sa më mirë, bëj këtë praktikat, pa të mundësi, largoju, rrimi në vend qetë, kur nuk ka njerëz, kur nuk je në qytet. Çfarë them atë, ajo është shumë zhurma, shumë gjëra, sidomos për të fëmijët që vini me. Të më ndrojnë dot zhurma, këto gjana kështu, a kupton? Të ndu qetësi, bukuri, ta ekspresojmë veten të kënaqen. Që e kuptoj unë. Edhe ato kur kënaqen ato kënaqen të gjithë tani. Vinë gjithë tani të mira, gjërat e mira, jeta mirë. Edhe me eksperiencët e tua ti që ke afër aty ti shifi vetëm, s'ke nevojë për frikë fare për këtë paralizimet. Janë gjëra që i bajnë to që zbutit të zbulosh ti veten. Se pas zbulove veten ti shef gjana që si shofi këtoni, ti di gjana që si din këtoni, s'duan ashtu ato, se kanë për vetë, s'du të japin të ty. A kupton? Kështu i me, nuk ka aty, dali që dali, del nga trupi. Mund të komandosh shkosh vene, a kupton? Gjitha gjana bëhen. Kur dala e sli paralazi, ti mund shkëputësh. A kupton? Po së ndiv, ose rri qetë. Mund shofësh në një farë këshu në qinie, ose ka lëllë, a kupton, ka gjë që ke këtë sfera që mund t'i shofësh, a kupton? Se si mos këto i shef fillim dhe trejnë shumë njerëz, po nuk ka gjë. Komandohet, largohet, po që gjë e keqe. Gjithë komandohen ty. Kanë gjendje kur shkëputesh nga trupi, kur vjen me ato qeniet e qijeve, vetëm tu largohu. Po ndodhi ajo. Largohen direkt. Gjysh është komplet ndryshe, nuk është si këtu. I thu largohej ta fut shpull. Aty është ndryshe. Kur shkëputesh ti. Është gjë e bukur. Ti shef gjëra që si shohin tjerët. Ti shef janë komplet. Shumë gjërat janë, s'di që ta shpjegoj, trupi është ma fizik. Kur e kap një tjetër është
është ma kështu, a kupton, ti jeni ma gjitha gjërat janë ma kështu. Po nesër. Kështu ti i kupton, unë zi që ta them ty qysh ta bash të veproj se mund t'jap shembulla për shembull, kupton se jetën ta do ta jetosh vetë. Se ti je pjesë e punës ime. E ti di ç'të bash, po kaloj asaj frikës vogël aty, edhe na tregoni çka ke pa, ku ke shku, që të mësojmë dhe ne tjerët pak. A kupton? Edhe eksperiencën tate, që shënimi vetën ti, çka ke pa ti, që ke taku, ku ke ik, që ishte aty, çka zbulove, çka nuk zbulove. Si kështu, po e ndaloj këtu ime, edhe mendoj se edhe ju që tjerë që keni pak paraliza, kjo ka të bëjë shumë, ti tregon shumë të gjërat që ndodhin ndaj kësaj kohës, për shembull. Nuk është gjë më fiksuar, gjë më e mirë. Po pati si tip talenti që ti pas ke shumë herë këto, ti e ke biletën aty, po të vi ka shpesh herë, po s'ke ditë, është normal, se vetëm ti ka shumë njerëz. Kështu rri mirë, rri qetë, shijoj të sa më mirë, edhe dalin këto gjërat. Mirë pafsh.